asta, așa. El cum n-a tăsit, mă, n-ai mete, ai ește, e bără, bără, ștrunierii de el. Mă, tot ne joc, îi sunt tot mă fi. Am tot ne așa. A, de, de, de. Si e nis baba, asole, për shumë makina kam bëjt, pa si e ka nis baba, ma ki blendi gjallë, e një kujtës. Baba ka kanë shumë. Në vëjnë kurva, pas e pri. Aje ka pas kasavet, ba dira një Kosovarit, në imi dhe kote eskadar, eskadar, blendi, 20 herë, eskadar, eskadar, gjithë kujtë thote eskadar, që a kishte problem sa. Pas e, për shumë vetëm kjo, kujtime, se kemi usuar shumë. Mas não é que eu estou, não? Deixa eu te puxar até. Eu não sei. Kishte nëna në Evropisë në trijeve. Kishte dalë studim shkencor që për sa i përket inteligjencës, fëmijët morrin genin e nënës. Mastoj nikë gjë bafse. Po për genin e babën. Që për babën sot për inteligjencë. Ishte një vend tjetër shumë ashtu. Kështu që nëse i kenë fëmijët inteligjente për nënën. Mirë, mirë. Fëmia si janë? Thank you.
Jeton hala dhe marrë mbranje dhe për familjen tonë, pa me kënë gjithmonë i paharrum. Unë do të quja sot një ditë falenderimesh. Ju kam thirë këto për edhe me ju falenderu, për atë që keni bërë për Enverin, për respektin që keni tregu, për bashkëpunimin që keni pas, për frymëzimin që i keni dhanë. Për të gjitha gjanat, unë do t'ju falenderoj një herë në mënyrë të përgjithshme, por natyrisht do t'i marrë edhe disa persona që janë këto. Kurse për ato që nuk jetojnë, na do të çojmë një homazh do të bëjmë për ta, për arsye se edhe ata kanë pas vlerën e tyre dhe kontributin e tyre në shoqërinë e Enverit. Të shpejtë thon drejtën, unë ato shokët e ulzës së Shkopetit ku Enveri ka filluar veprimtarinë e tyre, unë nuk kam arritur mi njoh gjithë. Sepse ka kanë një kohë hershme që unë s'kam kanë lidhur. Dhe Enveri bën në gjuhat jeni me siguri në këto emra që do të përmendi do të thotë që Zenive ke harru këtë ose ke harru atë tjetrin, por unë kaq sa di edhe kaq sa kam pas punë me ta, unë do kam qejf sot që t'ju bëj një falënderim të një mirënjohje të thellë, se mendoj që mirënjohja është një nga vetit më të mira të karakterit njeriu. Është po edhe në Ulzën Shkopet, kur kena shku me Enverin para një disa viteve, atje na kanë dalë disa shokë e miq që kishin punu me Enverin Ulz, dhe e kanë prit kaq mirë në ashtrunin edhe drejk dhe nuk i harroshin përpjekjet e Enverit, kontributin e Enverit në hidrocentralin e Ulzës. Por ajo që Enverit i ka dhënë shumë autoritet, shumë domethënë edhe për parim karrierë, edhe në marrëdhëniet me publikun ka kanë uzinë atelave. Në uzinën e telave Enveri gjeti shpirtin e tij binjak. Me një intuitë teknike të zhvillume, me një bagazh shkencor shumë të mirë, a je këthe uzinën e telave në një laborator
që bate eksperimente dhe krijoi një staf teknikësh që u marrshin vesh dhe kanë bërë punime shumë të mëdha, shumë të bukura. Siç e tha edhe Muzaferi Dani në intervistën që bëmë në Radio Televizionin TV1, Enveri ka ditë me kriju edhe kolektiva, ka ditë me kriju edhe stafe teknike. Ka pas një mirë kuptim në gjithë, ka mësu prej tyne edhe ata kanë mësu prej Enveri. Unë këtu du me falenderu në mënyrë të veçantë, për mi të gjithë Emin Raboshte. Emini ka kërë një shok i ngushtë i Enverit, që ka ba, ja ka realizu të gjitha projekte, edhe të uzinës, po edhe projekte shkencore që ka ba Enverit vetat, një mekanik i talentun, ashtë laurat i shmimit Republikës, që na kena pasa dhe mitësi familjare, kena hangër buk, e kena shku të njëni tjetëri, pra Enveri me shumë prej këtyne ka kriju edhe ma thellë se mardhanje a punës, edhe mardhanje familjare, edhe mardhanje shoqënore duke ba ekskursionin qytete të tjerë. Pra mejna Emini ka punu shumë edhe për statorin e hapur, që ka thonë Enveri të gjitha ja ka realizu, edhe unë personalisht du të falenderoj Bileluk, më ka nëllë në i herë rasti, shëqyr që më nëllë tash, edhe pajisjen që unë ka mëruj dezertacionin, Enveri e ka projektu, Emini e ka realizu. Dhe s'ka thonë kur i herja, s'ka kenë kur i mërtitën. Faleminderit se Emin Raboshta. Por në zinën e telave, Enveri ka pas shumë shok e miqë. Bile me mjeshtrat ka kenë nështë edhe mëj lidhëm se sa me inxinjera. Për rësy se ata mjeshtra ishin nga disi inxinjera. Ato vetëm se s'kishin diplomë. Unë po i përmeni disa prej tyne. Muhammed Bajrami në nërë veçantë ka pas një lidhje shumë të afert me Enverin, në uzinën e tila. Kanë diskutu bashkë projekte, gjana, Muhammed i ka kënë edhe kujfiden, i diftohë dhe edhe Enverin se ku duhet me pas kujdes, se si duhet me vepru një mënyrë ose një tjetër, kështu që unë falenderoj shumë se ka ardhë në kundita shnetsore jëtë mira dhe sakrificin e ti për të ardhë të unë e vlerësoj jërë zakonisht. Por, dritë pas, një mjeshtër jërëzakonëshëm ka kënë në Rekjapu, edhe ma atë Enveri ka punu jërëzakonëshëm. Vebir Ljoli, Marije Zhvarc, Bruno Pipani ka kënë si gjysë ingjënjerit, Enveri atë naqë kur ka bisedu me te dhe kur kanë rrafë probleme shkencore se ishte shumë i pregatitur. Mefit Rashani, Gjemal Straniqi, Fadil Gërmira, Petri Karamitri, Ashim Mokshi, Vat Marashi, Rëshdi Tymi, Kolko Qobashi, Këtë Dretë Keraj, Sadia i Sufi, e tjerë. Këto janë vetëm që kam kujtu unë dhe që kena pasë dhe lidhjet afërta me ta. I falenderoj nërtë për zemërt, për kontributin që i kanë dhanë për uzinën e telave dhe bashkëpunimin që i kanë pasë me Enverin. Na, Ferit Teli e thamin në mision që Enverin banë në gabim që e hoqen për uzinës telave. Sepse aja të krejoj një basë shkencore, krejoj një mardhanjet mirë, uzina e cëte jërë zakonisht mirë. E kam përmendë dhe në emision aty që aje këthe uzine në një laborator, ku aty u bashin dhe eksperimente. Ka që ka dasht uzine në telave dhe punen që ka ba, aje ka punu shumë edhe për standartin e telave, që ka pas punimet veçanta vetëm për uzine në telave. Sa edhe kur ka ikë në hidrocentral, përp ka arë në uzine telave me ba një eksperiment për rezistencen e telave, në kërshi rezëve djelore, edhe i ka vu ato telat në një tarac të uzinës telave dhe ka ardhe i ka një vazhdimisht se si shkon e curia, si shkon problemi i tyre. Por, masa mejna, atë e transferu në hidrocentralin e Vaudajs. Nuk mundhe me thonë se a ishte pa eksperiencë në hidrocentralin e Vaudajs, për arsy se a i kishte drejtu dy hidrocentrale tjerë ma për para, por edhe aty krijoj një ambient jërë zakonisht mirë. Por nëj me disa shok të mirë, ingjenjerat të ri, ingjenjerat mirë, të cilët e kanë respektu shumë. Mund veqoj në këto Agron Qelen, i cili ka kënë edhe shok shumë ma për para, Bile Muzaferi Dani në intervista që kur vite Agron i fa, ishte siguria në hidrocentral, sepse naturishta e ka njohë. Një bashkëpunim veçant me Muzaferi Lejën, e falenderojnë nërët veçant se këta janë batan të shëllë me probleme, të e fillu e për një nabam e probleme shnetsore dhe me zika ardhë, ka rritë me ardhë për arsy se si tonë ma i kena ato probleme tona, po e le falenderoj, kanë ba dhe studime me Enverin, dhe studime te për transishme, si darja zbarave që këta e spjegojnë edhe ma mirë, por edhe shumë të tjerë hidrocentralit ka pas Enverin, si Tonin Simonin,
Ludovik Shtjekni, Bashkim Oken, Muzaffer Doni, naturisht e thash, Sami Durën, Berhan Ferhatin, Flamur Duanxhin, Agim Laçin, Alush Fishten, Enver Rushin, Sabri Barbullushi, Jup Raboshta, Enjel Kimqa, Zefi që ka kënë shoferi hidrocentralit që edhe matë ka pas një mardhanje të veçantë, i ka pas kamionej me Salion, Zesa, nuk e di e të markat, e nejse, por janë edhe shumë të tjerë, sepse këto kanë bërë sakrificat tjerë sa kunç me një hidrocentral. E diftoj me Zaferi se si kur Amush edhe Drini që ka për ujë, kanë hi mram, edhe inxinjerat, edhe teknik, edhe ti për me pastru ujnat sepse bloposhin hyrjen e ujit në për turbina. Dhe këtu e në veri ka kalu qaste edhe të bukra shumë, edhe këtu ka pas probleme shkencore, por ka ken edhe një me të thënë drejten puna një hidrocentral ka ken me shumë përgjithësi. Ishte koha kur ishte dënu grupi i naftës, edhe thote e në veri të shë kena radhe na. Edhe me të thënë drejten kena nej, edhe si familje kena nej, unë jam të tregu kujtimet e mija, kena nej me smund shtatë për arsy se... Një e dy me ndoshim internimin, se po bëhet në i gabim, po nërprejt energjia elektrike, e kështu me rralë. Bile moj me një herë që Prokop Kurra kishte shtru i problem, edhe kishte si kur derë dhe shuj, edhe ku turbina së ponojnë ishte një kontradit e tilë, që aje pa që derë të Adil Qaqani. Atë natë këna me pa fjetë, në verit dhe të paracitë të Adil Qaqani ishte kërministri asaj kohë, dhe nuk e di se si e kena kalu. Sa ka shku të Adil Qaqani, ka thonë, more në vërë, a nuk din ti me jaspjegu këtë në të komitetit partisës si apja puna, ha, unë jam mundohet e në beri balë, pa që di, në është nëse kuptojnë se hajde falë edhe punë në sekretarit parë në atë kohë. Ishte pështira, ishte pak i emër Prokop Murra në atë kohë, ka pasar dhe i ka thonë e në beri që ti i butë more në vërë, dërzdoj i qipëzat. Dhe të një shaki e gërgate, më rëndërë, se si ke thonë, vinë dikush me me nëjë pru qinësat, vinë me mi marë, pa ja dyrzaj unë, se stesha me thonë atyne. Kështu që, por edhe atë kuna je kreu me merë, kuptan, edhe ponoj me nërgjirëgjë, sa shok të kujtojnë me shumë respekt, me shumë nostalgji. Unë du me falenderu edhe shoqet e mija, Mëlfetin, Diserin, Skenderin, edhe Skenderin ka bashkëpunu, sepse kanë pas një respekt veçan për Enverin. Duke ditë se unë i du shumë shoqet, a i ka respektu akuma dhe ma tepër. Ma i me nëherë për Mëlfetin që e caktun e në puk, a i shkaj atje në puk, me fol me ata që me mujt me jalet me jazvoglu atë kohën e majtës atje në puk. Pra janë kujtime kaqë të bukra që kena kalu, me Doniken kena kalu shumë kujtime të bukra me Enverin, kena vis, kena ba disa projekte bashkë, edhe unë i falenderoj shumë edhe Doniken për këtë punë. Një vend veçantë zunit e Enveri koha mas pensionit. Keni parasysh të shtonë pensionistat rrimën e për kafe. Pra me në undu me falenderu shumë këto shokë këtu që i kena, të cilët i kanë shtu e Enverit lezetin e jesë, sepse kanë diskutu edhe probleme teknike, edhe probleme politike, edhe probleme tjera. Veçenarisht me Zefer Lezha e ka vlerësu shumë mendimin e Enverit, kur fliqin të anë të shtote du me në ditë që apet Enveri për i këtë problem. Unë i falenderoj sa aji kur unë rrën shpilë dhe nuk dirë të ma, sa aji që unë dirë që me blejë se një aty i kena dyqanet, më thote, a kanë dollë shumë të misat? Po, ku shka dollë? Po, ja u do të me janë numru, ku ka dollë, ku s'ka dollë? A në këtë, vazhdimisht të ju batë fala dhe ka ke një humje ma dhe optimizmi ti mungesa e takimit me shumë që ka nej në këto lokale. Aty kanë arë shumë shumë dhe të hidrocentralit, kanë arë dhe tjerë, që vishin edhe prej Italijet, Agim Laçi e tjerë, Lujqë, si e paj, a i që va ke ndrejtor hidrocentralit. Lujqë Pietri, vishin edhe prej Tiranet edhe bashin biseda dhe u takoshin. Një kosisht, edhe kushrinat e mija kanë pas shumë respekt për Enverin, e kanë dashtë shumë, e kanë respektu shumë të gjithë të që i keni. Por edhe nipat e mesat kanë bërë shumë mas e në verit, du mi falenderu. Familia Dibra është një familje e mrekullueshme, ata janë me origjinë Dibrane dhe kanë, mund duket se kanë trashëgu të gjithë vetitet Dibranve, të pasër, të nërshëm, fisnik, që si janë marrë me probleme tjera. Një familje teknikësh, aty e në verit ka pas një mardhoni shumë të mje me vlaznit, por nërët veçan ka pas me Fadili. Fadili ka ka një ingjenjer, asho mjeshtër, po ma mirë mi thonë edhe ingjenjer. Pra nëjna mund nga të rrugoja për ingjenjer, për arsysë se a i ka kënë një mjeshtri i dalun inovator i në Shërakot. Dhe kur ka me në verin, tonë punë edhe në shpik të bisedoshin punë makinash,
punë shpike mekanike të ndryshme, sa i thoshe Marfadil, pa ju lënë herë të gjana, pa bisedoni edhe për gjana tjera. Edhe Enveri pa ba masnipat, kur kanë kënë vështirë, masnipave, kur kanë kënë vështirësi, dy kunatat e tri kunatat e mijat mrekullushme kanë respektu në maksimum, në kidali kanë thënë vla dhe për me vla. Ia që nuk jetan ma, dhe u qoni qaj rahmet, se Mihaja nusja Bakirit edhe Lili nusja Lutit. Na vjen këtë se edhe Lutit është në gjenje jëtë mirë, edhe ai dhe hanë pa shumë probleme, pa njerës të butë e njerës të mirë që unë zdi se si mi falenderu të gjithë ta. Unë thash, unë e kam shpërdzu për falenderim, a kuptan, falenderim edhe zëran, se në veri e kam rujtë edhe qeshtjen e shoajpit, dhe në fund edhe falim njerës edhe këtë nga kanë respektu. Respekt, respekt, falenderim për gjithë ju. Shumë falenderim. Në kja medje nuk ashtë protokolare, kja është medje e thjeshtë. Unë kanë nëjtë të diskutu si ju kanë bërë njerë njerës të gjatë kohës komunizmit, se kanë pasë njësë opozita kyqe, fatë mirësisht kanë qilu njerës mirë dhe kanë bërë shumë njerët të tila, s'kanë kanë engjërës i dohet. Shë që unë i falenderim edhe në fund, edhe familjen teme, edhe fëmijët e mi, shoqërit që fëmijët e mi morën rrugë të mirë, janë bërë njerëz të mirë, nusën e cila ka respektu deri në fund Enverin, ka bërë shumë masti. Dhe kur kaq fjalë të mira na kanë folur për Enverin dhe me rastin e vdekjes, sa është ballë zakon që për vdekje lëvdohet, po Enveri ka kënë i tillë, nuk ka kënë asgjë superlativ, po sa i kam lëll fëmijët i kam thënë, a fat se ç'a thonin për babën, vetëm rrugën e tij më ndjek ballkeni. Vetëm gjysën e fjalëve me marr ç'a ka marr baba, ju ballkeni. Ju ka lënë për akrenarin, se thojnë njeriu në varr e për cilin tri gjana, e për cil pasunia, e për cil familia, e për cil edhe neri. Familia dhe pasunia kthehen, neri me të atë, dhe Enveri ka lënë neri në vetë. Si familje i kam njohë në mënyrë veçantë pa dinë. Por shkur du me folë diçka për Enverin, ka kënë një njëri vizionar. Përveç punës, a i ka kënë edhe i dashtu dhe me kriju kushte sa më të mira punojtëve të uzinë stekë. Në të vërtet që uzinë e tërë ka kënë shumica me maturë, se u luftote që kishin me maturë, por me gjitha të kishte edhe njërë që ishin pa maturë, por hapi edhe shkollet e teknike pranë uzinës për të shkollu edhe ato që nuk ishin të shkollu. Enveri përveç punës që u interesote shumë për me pas një uri sa më të gjana gjithë kolektivi, por edhe me arftu. Ai me uzimin e ti, me gjysë njëjët, krijoj edhe pishinë për muar këtu punëtorë dhe me japru me uzime. Duke na i thote në kolektiv në pishinë, pa me siguri do të bisedohet për probleme edhe pune, që këto do t'jen të interes të uzinë stelën. A i krijoj skuadra sportit, basketbol, waterbol, mori pjesë edhe vetë në krijoj korin e uzinës, që merte pjesë edhe vetë, për me dhonë shamullin personal dhe me i detyru që ta dojmë e ta përrojmë sportin edhe muzikën. Ka pas një cilësi tjetër shumë mirë, në qovë se dy persona nuk kombinoshin njëri me tjetër, ju mundon të me i gjithë vendet të përshtatëve për njënin edhe për tjetër që të meqin të nashur dhe puna që kote marë. Nësa për qeshtje teknike, voli Zoja dhe Nepes, kam që a them, edhe ashtë i njohëtëm për atë punë. Ishte kënë mirë që ti ishte shemo edhe sot për të rritë që të esin ma për
të esit për para për zhvillimin e vendit, por fatkesisht a që pat jetën e gjatë. Unë kam pas shumë respekt për tete, edhe kam mësu për ti, sidomos me zhjith problemet e individve në punë e si. E mini preku një tim që në nëke prekme, anën shëqnore të në vetë, foli për pëshinje në zinë telave, që e ka nërtu bile Kozeta që nga drejtoj emisioni, tha, unë vetë ka marrë, tha, jam latë, tha, dhe kena basë tërvitje, ka pa dhe kipi notit. Por, a i ka kenë shumë i qefin, të me thanë. E në veri, ka, a marrë me gjithka. A i merë, ka kenë drejtor, edhe ka kenë në korin e uzinë telave. Dhe ju kam diftu këtu bile, që ka u basi bërcele në shkallë që tuk nuk kori, aja speaker, ja gëmë mishë, vetë që me thonë të nën kori, aja tha të nën drejtori. Dhe aja doli atë përpara në veri, i përshneti, dhe u fut prep në kori, me këtu atë që i takute. Pra ka organizu ekskursione dhe gjana nga, ka kënë shumë i qefi, ka kënë një njëri që s'ka pritu për gjithë shkak, s'ka i kina thonë për gjithë shkak, kurse ka prish gëzimin edhe. Duke kriju, si tha, mini grupet e basketbolit, e volejbolit, e grupin artistik e të tjerë. Jam jo për në rejnë vitin 1975, në vagon e 5 të diqme, ishte të erdi inxinjerëve e njune në stacionin e në stacionin elektrikë. Unë një ufëme, në kusë yulli të dy, në nëjtë në njëni tjetëri, edhe me vërzekja dheri sa kom të ikë. Enveri ishte një person që e thonë tjerë, të thonë e mini, që i thjesht mërë të vesht, edhe ne kena posi në abet në të, edhe më të gjithë morë në qilote, mos e që krytin më anekë se tjerë. Edhe e se po që kur krytin më anekë se tjerë. Por ka kënë një person që ka dit me trajtu. Unë e kam posë si vëllatë më, 5 vjetë më i basëllë. Edhe gjitha gjatë që kena bo bashkë në kuptimin e asaj që me përmirësu teknologjin e telave. Në punë e ti që ose në pshilë dhe ti që në kodhon, krijoj edhe një zyrë reklamash për uzinën e telave. Në vendë të kupë me përcjel e me pritë shumë drejtora. Ajë nuk ka pushu kërë së kur numërin. Ju përmandë që ishte edhe njëri social, që u morë me teatrin, uzinë stelave, që u morë. Ajë nuk ka bo ekskursione të qëtë diqme. Kush mund të shko dhe në të kohë në zogëj? Ajë merë të prosis të anje, në zirë të lejët, tonë një kolektivit tonë, me prejtë, një qenin më shku në stërbeqë të koplikut në haur drejtë. Ajë ishte jeshtë zakonisht njeri edhe interesantë shumë. Pra në edhe ka fitu dëshurin e tonë neve që jemi këtu, edhe respektin i ti, unë jam shumë mirë jo së tanë jetën. Sëpse jemi të gjithë grumbull, jemi të gjithë miqë edhe intelektual, por neve jemi mësuar që të japim tituj dhe dekorata vetëm atyre që në bëjmë qesh, ose ata që këndonim. Është shumë padrejtësi e madhe që për një qiftë si qifti Dibra, mos kënë tituj që shumë kush i ka sotë dhe vjen dhe me qesh dhe njërë, një hefë ata tituj, atjen në kosh plerave. Për vlerën që kanë marë vitet e kaluara, shpresoj që ta shti gjithë intelektualit që janë këtu, gjithë një kejnve dhe dzelepes, të firmosim në një dy letra format, që t'ja qojmë presidentit për dekorim, edhe në emër të intelektualit të Shkodrës, edhe të marri me këta që i takon gjithë. Unë për këtë takim që i bomen, unë fërneraj i erëzojë një shpisë, e cila nëmë lodhi, edhe tanë jenë atë më shumë, nuk e dhije bile nështëa, pa shumë sinjerisht, a shife në mua me një një tjetërin. Në do është dhote e më që përë? Në vjetë e kapurë. Unë du, me që i doli Donika, dhe ishta me falenderu dhe Donike për këtë propozit që i bani, shumë falenderit për ato, por Enveri, mund kanë fanë artë vlerësu Enveri. Enveri a vlerësu para nëndhes me të fanë drejten a vlerësu, se me e ba drejtor hidrocentraleve, drejtor të uzinë stelave, drejtor atje në përgjithë si sektorit, ka ka një vlerësu para nëndhes. Mas nëndhesët, ingjinerat o shimë,
komplet. Bile Muzaffer Dani, në ka shkri gazit se kur folin në intervist, i tha ja, a keni morë në ju, ingjinerat, në qytetarë në erit, në i gjatë. I tha kë, unë kam punu të në bojnë për marcinë dhe për komanë në anë e këtë dhe unë vash, ashtu qytet, ashtu katonarë në erit, të në doqin për valonë, dhe e kishtë e kanë gjaj më një. Shtu që ashtë, ashtë, me të fanë drejten vjen këq, se shiko, po më u fitë drita të herë, të në quna me pasë, se u fiken, ku janë njështrit, ku janë ta. Shtu nuk në vlerëso një gjenjera të kika në nërësu. Ashtë një dhe gjenjera të matë vjetër, që ka sotë për e të shkodër. Ja, ka vlerëso vetën e ka, e ka për puna. Pa në më kam të shirë dhe e vanë. Kam mirë të vëllë një vëllë, kam vëllë të vëllë. Atë kërë pjesë e Kjo në kalu pjesë në njës, a i ka qenë një shumë në shumë në njërë, a i ka qenë një gjatë në shumë në rëndë që të nërë të të në rëndë, në njështë në shumë në shumë në rëndë, në rëndë të shumë në rëndë. Orë më në me në kalu në shumë në rëndë, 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 Bashkëndetje gjithëve, dhallëtarë, falënderime pafund zonja Zenefe për këtë takim kaq të bukur, kaq emocionues në ditëlindjen jubilare, ditëlindjen e 88 zot një anëverit, jes past. Gjithë ju vërtet keni humbur bashortin tuaj dashur, Blendi, Arjeta, babain e dashur, Endri gjyshin tuaj, Malinda dhe Kutbi vjerrin tuaj të nderuar. Por Enver Dibra vërtet nuk është fizikisht midis nesh, pa i rron me gjithë veprat e tij, me gjithë gjërat e tij, ai është midis miqve, midis familjes tij, në gjithë dasamirëve të tij. Unë emrin e parë të inxhinier Enver Dibrës e kam dëgjuar në vitin 80 kur kam hyrë në uzinën e telave dhe nga babai im, i cili që nga viti 62 është ka qenë koleg me Emin Raboshtën, inxhinierin e nderuar, dhe veprat e Enverit janë pa fund. Të rrish të flasësh për veprat, për mirësitë e Enver Dibrës duhet ditë e ne tëra. Shokët do të flasin, dhe se gjithë kërkojnë të marrin mikrofonin, të flasin për Enver Dibrën. Por unë vetëm një dishka kujtoj se baba im ka punuar marangos dhe thote ideatori barabanave në uzinë telave ishte Enver Dibra, kurse unë kam arrit pishinën. Pra ishin dy gjëra shumë bukra që Enver Dibra ka dhe dhurat për uzinën e telave dhe për Shkodrën tonë. Enver Dibra, fatmirësisht unë jam bashkëshort i mbesës tuaj Zenefe dhe u dhëra mikun në familjen tuaj në vitin 90. Dhe Enverin do të kujtoj gjithmonë për fjallën e ti, për dashamirësin e ti, për mirëkuptimin çdo gjë. Ishte përveç një familjar i rregull dhe për gjithë miqtë e ti ishte një njeri me zemër të madhe. Shumë herë kam marrë këshilla në çdo fushë jetës, por aty ku na dhënte gjithmonë më tepër ishte vllaznia jonë. Dhe gjithmonë fjallën e Enverit për vllaznin, edhe kur ishte i smurë,
më kujtohet e mundim të nashe me komendën të të pra ishe pra dhe momentet e fundit e nveri ishte pra në Vlaznis. Pra përveç të probleme familjare, sociale, gjithjana, e nveri ishte dhe një dashamirës i jasë zakonshëm i Vlaznis dhe i sportëve në përgjësi. I përjeshëm kujtimi ti, të roni dhe të kujtoni ju, familja ju dhe gjithë në mishë e dashamirës. Në gjithin tonë, ka mesin tonë, dhe ashtë dhe i shprejëm të shisa komentator sportiv që sot më ka marrë atë medaljen e mikrofonit arë, kështu që të falenderoj shumë një njëri njërë zakonisht i mirë. Du me të regu dhe një veti të ti sa i ka shumë dhe vjehërës, nënës nusës blokë, po unë i ka shërbim nërë prefekte si me kënë djali i sajtë. Kështu që e falenderoj shumë të mundit për gjithë një djali mrekullueshëm. E kjo dhe mesën e mirë. Përshëndetje. Më zafrëlirë e një elektrik. Për 25 vjetë e fundit, kam pi një dhe në dy kafe në ditë me nëmbërdimë. Dhe tema që kena bisedur, ka kemë vetën teknikë. Me falë në shokë, ju doni me marë me vedi në uzinën e telave, por ne të energetikës nuk e lëshojme në të vijë. Elverdima ka kontribute të jashtë zakonshme në energetikën shqiptarë. Kush është Elverdima? Ne në kanohë me 10 hidrocentrale e shumë avarina në hidrocentrale. Avarina me pasoje jashtë zakonisht mëja, me me gjithë Shqipëria në tërë disa 10 herë. Në 76 nuk u kombinati meteorologjik i Elbasanit të bunë, në cili nuk lejonit nërprejë në energjisë elektrike gjatë një procesit caktuar teknologjik, sepse furnartët në njëmin dhe u shkatërosit. Përmëndimin, figura e nërdivërës, emri malë që i kishte, aftësit e mlaja që kishte, reputacioni i shkëqyshim që kishte në marë Shkodrën, ne në ka vlejtë si sigures dhe nuk kemi pësu asë njëri, asë një fatë si që ka pasë shoku jenë Adrina Rusi. Vëtëm unë në nëveri që kemi kalur net pa fjetë dhe në vinë keshë, sepse edhe sot që flasën, problemi i Shkodrës në qoftë se nuk sistemohet lumi bunës, aftësia transmetuse ose shkarkuse e ti është zvëgluar për mendimin tonë, temë dhe të nëverdivërës mbi 50%, Shkodra do rrezikohet përjetësisht në përmbytjet e në Shkodrës. Duke pas kujtimin më të madh për shokun dhe bashkëpunëtorin tim më të ngushtë, Nëverdivra, unë një shprej familjës Moshlime, Zotë i Shofë Forës dhe të dojë për jetë këtë një mjënë. Në këtu janë bisedat që kanë bëhë dhe në për kafe me në vjenë, në që kanë kunu, që bashkë po ju vjenë keqë për konceptin e përmytjeve, që shumë njërës e kanë gabun, por këta janë njërës edhe të tërhekun edhe kanë arritë në një edhe diziluzion, sepse tojë politika nuk marët për specialistat. Politika mërë njërës që asdhin pare nga jo dhe mëzit vetu bate nërbas me njërës dhe që flitin televizor. Se flasin pa përgjithsi, flasin pa një situate. Ky problemi për mëzitve që shtrej këtu mëzit, për mërësi se nështë adhe ashtë duhet një ambjent edhe ma teknik, po dhe për qytetarë dhe të me ka një qartë se që është problemi. Hidrocentrali nuk ka nërtu për me mërojt Shkodrën nga për mëzit, a nërtu me dhanë energji. Por bile ata thonë që nuk vjen përmytje nga hidrocentrali, por nga mungesa rregullore se këta i gjana i dinë më mirë ata. Unë me nëzirin kena bisedu dhe shumë gjana elektrike. Kështë, a i kishte qepe me spjegu mu atë rotori në stator të kapon, e të tarë unë për zotën ka jelë dhe nuk e kuptoshe për e avashe qepin. E mbate u si dreqin se kuptan me këtë gjana. Marte letra gjana me nërat nëshme me spjegu. Kështu që ata e kanë pasë me ndën të teknika, në veri edukum në dyqanin e bëbë se prej aty ka kënë, që ka kriju edhe konceptet e para, por ka që ka kënë e përtit, një muje sa para se me dek, i kam fanë,
e në vërë cila pjesa më bukur jetë stane. Pjesa kur kam punu në dyqanin, koha kur kam punu në dyqanin e babës. Sepse aty ai ka bë eksperimente, aty ai ka zhvillu intuitin e vetë teknike, babin e kanë pas shumë të mirë dhe shumë të butë, që ju kalon me bacha kanë qef, dhe aty ka marrë edhe nocionet e para praktike të shumë gjare. Më rrëve me eksperimentet në shkollë, në gëri kërë dhe i ka bë në dyqan, elektrolizën e ujit, e ka bë një motor të vogël që ka venë material didaktik. Kështu që baza, karakteri kërësori, e në vejtë marë një orit kërësore, kanë kanë teknike. E mora vesh të përështë dhe nuk ujtë me nërë parë të fakilme të përkujtim në shumë. Në folë për e verit, në folë në tanë dhe të flasën vevrë dhe ti, dhe të tanë shkoda, e një tanë aftë dhe një familje modetë. Pa kush ka dhe në verit, një të rëve familje, kja është pasyra e punë, se je sti ma malë, se gjithë shka tjerë. Ajo që mora s'pun të për me në thamë dy fjallë, është sepse Shkodra është në elitën e kulturës e të sportit shqiptarë. Por harrojmë sepse Shkodra është edhe në elitën e teknikës e të industrisë të shkencës shqiptarë, nëse i marrë në figurë. Kështu që mund duket se politika e këtune viteve, ose mas të në mëdheta, e ka lanë disim hije, disim po është përbyme, të paktën moralisht këta inxinjerë, këta shkencëtarë, këta specialista që e kanë bënë Shkodrën në është të venin ma shvillum industrialisht shqimi përsej për këtë vlerave të këtë. Jo vetëm në industri, po edhe në fusha tjetë. Unë këtu përbalë për shofë në shatë kërshki që një personalitet për mu i Shkodrës, i lanë në krejtë më po është shpërblyë, materialisht, naturisht, nuk janë shpërblyë asë njani, por të pakten moralisht, ku shofreshari, kujtoj ato vepra malore të bonifikimit që janë kontribut direkt i sakrificës që e i pa mështetën në është alë në atë kohë si duhet. Kena një stadion që është falë kontributit personal ti, pra një vepër të mamë që krejtë në malë mund kishtë alë një ti, nëse e masim me kontributit, unë i përbëzëj shumë të nisma, për me respektu të njërës, kur menan që presidenti Rubriks ka avan medalje, mjeshtëri, malë, shumë personaliteteve që e kanë meritu, po jo tanë janë nivellin e këtune shkencëtarëve, që janë këtu e shumë që s'janë dhe shumë që s'janë dhe sëpë këtu. Janë gjallë, po nuk janë këtu. Që që unë e respektoj shumë i këtë njësën, dhe ajë propozimi për me ineru të njërës, jo vëtë për emberin, po dhe për shumë tjerë, unë me nërë që është në shumë dhe, dhe ju përgjëjt se këte njësën, unë e pashë për atësa ditë se bani Leonard Qyteza, një inxinjera dhe e një rumi Shkodrës, me 2-3 inxinjera tjerë mekanik, e përshët, kër e pashë dhe përënverë, me thëndrejnë në Lubaqevi. Që që këto njësëma të tila për Shkodrën, e për të njërë që e kanë bërë Shkodrën, Shkodrën, kuptimin më të mirë të fjallës, meritojnë respekt. Unë ju përgjëj. Unë duhet ju kujtoj se Zotim Hill është edhe një dashamirë si e pasionum i artit dhe kulturës, du me e vlerësu, sepse mund ka dhanë, se unë jam të mbledhë relikët e Shkodrës, që besoj që do të dalin votim një vitin tjetër, dhe më ka dhanë një relikë shumë bleshme, më ka dhanë masken e doktor Frederik Shirokës. Maska e Frederik ju shumë për jush nuk e di, a keni një të matë vjetrit e din kush ka kenë Frederik Shiroka, një personalitet mjekësor jesh zakonëshëm, i diplomum në Austri, dhe fatë mirësisht arrujt edhe maska ti, dhe bilasht edhe një fotografi, kur doktor Shirokat vjen nga Tirana, bim me arkivol për me varros në Shkodër, dhe të gjithë njerëzit e ka nërë rrugë arkivolin, të e hape, të e pa, duna me e pa për hirtë fundit Frederik Shirokat. Familia ka arrujt edhe veglat e kirurgjisë të ti, dhe edhe kjo është një relike shumë e bukur që i na duhet i kujtojmë ta figurat të jërë zakonçme. Ju falenderoj për zemërshisë edhe kështu si keni ardhë, shumë falenderoj. Jeni mirë pritur. Por dëshojnë të ju falenderoj gjithve që keni ardhë. Nuk është e lejtë me folë për jullin, për falenderës për gjithë respektin që të regut me fjallë të uja, pikrisht për figuret shumë dimensionale që kishte baba. Unë dhëtë nalim në tre momente, në duke i përmlel, sepse shumë gjana ju i thatë, në rullin e ti si prejnë, në gjithat dashnin që a i nënda, në
madhe me cilën ai na rriti, kujtohet periudhën e gjimnazit, si tha nana, dhe unë kisha problem fizike, edhe spritote kur me shpjegu problemat e kapitullit elektricitetit me një pasion që nuk e shifsh asë të mësusit e fizikës. Ashtu si që pikrisht, mas me thonë kur jo, ishte, unë isha pika adopt e ti, si që gjdo bab e ka pik të adopt vajzen, por më përcolli në aeroporte, më rriti me atë edukaten e dashnis për vendin, se ishin shumë të dyllë, nana baba lokalista për qytetin, ata kishin shumë variante dhe me shku me punu në Tiran, por nuk e leshin Shkodren, me kontribu se kishin lidhje ka hershme si familje dhe me tradita qytetare, por edhe të aftë në profesionet e tyne. Roli si prind. Tjetra që dosha në këto tre momentet kryesore, shkolla e drejtimit e Enver Dibërs. Unë pata fatin të drejtoj fakultetin ekonomik dhe si që tha edhe Zoti Muhammed, Muhammed i ka kënë shok me babën dhe fatin pastaj edhe vajza në ena kolege dhe përsërish Brinanda punojmë në të njajtin fakultet në Universitetin e Shkodrës, drejtova për 8 vjetë fakultetin ekonomik, edhe kur diskutoj me kolegët, unë nuk flasë normalisht edhe duke rujtat modestin, por diskutojmë gjonat bukra që në bame për fakultetin, unë gjithmonë kam mendje se unë isha në dzonëse e shkollës e drejtimit e nërdibërs. A i komunikimit diplomatik që a i kishte, sepse e shodhë sot dhe me vajzat e mija, fmi mëso kanë shumë ma veprat e prindve, ma shumë se ma fjallët e tyne. Edhe unë kam pa parasysh gjithë mënyrën e komunikimit ti me shokë, të keni parasysh që ju ishit gjithë edhe pjesë në shpinë tonë. U përmend të emri jemi Vraboshtes, me Zafer Lejës, Shuajb Krajs, a i sakrifikote njësaj me kolegët, me ato halët dhe problemet e tyne i predispozum drejt inovacioneve, gjonave treja, i njëte me një kureshtje, so që ne gjithë u futnim pikrisht në mënyrën se si a i trajtote inovacionin të rejtë, se si respektote që më arruja deri të kë ingjinerat më të naltë të nërmarjeve dhe të punësh dhe drejtësh nërmarje si ajo e ozinës e telave me 2000 punëtorë, në kalan gogja një trashigim të kësaj shkollë të drejtimit, sepse sot po e shikoni që është e fështirë me pas të drejtus të aftë, që janë me kaqë shumë dimensione, pasurum pikrisht me vlera njerëzore, si që thotë shumë ajo, po edhe vlera artistike, pra është shumë e fështirë me gjithë ka të shumë dimensionet e një shkencëtarit vërtet, të ati laboratorit në cilin a i shmëroj për shamollozinën e telit, sepse dhe gjithë familia kena përjetu pikrisht me vështërsi, me arritjet, kështu që pikrisht unë këtë shkollë kam pas, dhe gjdo sukses tjetës time, pikrisht edhe në profesionin tim, ja dedikoj pikrisht një vlerave, të urritëm që mos me pasi në asoj qëfar njerëzit në bëjnë keq, po me të i kalu, me toleru, me i përfshi njerëzit në vendrit vendimarje, të gjithë me u përfshi, respektin në njerëzve. Pra, shkolla e drejtimit e Enver Dibërs ishte pjesë e figurës e ti shumë dimensionale ma cilët kena mësu edhe nuk di se sa mund tjena të zëp me realizu 100% atë modelin e ti, po diqa pika 3 që ndosha me theksu është roli ma i femnave. Shofim që sot ashtu dhuna në familje, dhe jo vëtëm Shqipni, por edhe në qeverit e vendeve fshinje, qeveria italiane, po mërë masa programe edukimi se si me luftu pikrish dhune në familje. Roli baba dhe nosi femren në qender, në familje, pra unë edhe nana ishim si princesha, gjithmonë në atrajtote, po shikoni qëfar mundësishi dhe nans me kryu në lirin e saj, familjen si pas mëllimit, si pas vizionit saj. Si dhe nana dhe me edhe kuptohet kjo ka të bëjnë edhe trashigimia qytetare, jo vetëm për nanën, por edhe për kunatat, edhe nuset e agjave, a i u përpiqte me në limum që ata të kenë lirin e tyne, të jenë të lira, të kenë të drejten e tyne me nërtu familjen me lirin e vetë të plot, edhe jo vetëm nga nga civile shëqore që ka një mesaj për gjithë shëqërinë, si po thamë edhe mesaj jo vetëm lokale komtarë, por ashtë rallë me nërtu një familje të tilë, sot model gjithë kina familje tona dhe i shofin vështërsi, por e ndimoj nanën edhe me ecë për para, a i kur nuk shfaqi gjelozina të smura, apo ishte bashkëpuntori ma i ngushtë shkencorë, pra maj edhe kam sot qefë me theksu dhe këtë pjesë, atë që ma njëherë të mëllën edhe nështë
ditën kur ne kur baba nda nga jeta nuk mu isha me folat shumë, por duhet ta dini që ai na trajtoi ne tamam si princesha, na dha vendin që na takonte, na mbi vlerësoi edhe mu edhe nanën duke qenë tamam bashkëpunëtor jetë, shkencë, majmushti për të dyja ne. Unë du më lejoni edhe një herë të iti, sot është dilini a babës të dhe në gëzuar dhe kini e locka, nuk do të harrojt kur, do të kujtojmë gjithë mund, falem nërës gjithë dhe dhe jërë. Ka shte letë sigurisht me full në të përvjetorë të babës, faktikisht pa full dhe pra di, full t'ju, dimensionit nëshme, dhe si që ta dhe motra jeme, a i sigurisht ishte pozitivitetin, edhe një element që dhe të osha të mëhën që nështëta ka ndikun pa influencu të këformimi jem, pa kënë arsyja. Pra, a i nuk bante gjana pa argumente, pa lidin logike, duke i lanë kuptim dhe pejimeve të ti, dhe duke qenë se këtu kam bërunet njerit Shuaj Praja, unë kam qenë ditë prezent, kur nështëta indiri Shuaj Praja u lufton të atë shumë, a i do të lufton të për të vërtetën, lufton të për me ato prova, ato faktet të papundërshtushme që kishte sjell në eksperimenti që kishte Shuajbi që ma vonë morë edhe njoje. Punë është edhe mjek njoftën, kam një vogël ishe prezent, në është edhe babin hërë të pëse nërësh me këto gjanë në tila. Pra i do të me dalë në dritë e vërteta dhe do është edhe në raport me mu. Ishte... Ti nga kje majtan me dhe të kohë. Ishte një pek, si s'ku bërë edhe t'i juristët, s'ku kuptej, do të me më pa ingjiner. Me gjithat e besaj që të bëhan shkenca ti, pra duke qënë si përgjit e një shkenca egzakte, pa një ku, si gërështë edhe në formimin të juridik, në mënyrë që dhe primet, pra të bëhen gjithmonë me logikë dhe me argumenta, apo edhe me djonit të... ku diskutoshin për qështje të fizikës, ishte i frest, ishte i gotëshëm dhe besoj të manë që apo dhe me mesat që gjithmonë pa ka një gotëshëm për të shpjegu në gjdo moment kreti frest dhe manë gjitha të mësimet e fizikës dhe me të vërtet një person që unë thamë sot duhet kemi forcen të gjemë të gjithë të tili për jush dhe këdhejmë që ka ba edhe duke qenë se nga kalan pozitivitet të shojë me pozitivitet për para sepse në funditës jeta vazhdojmë edhe ne duhet vazhdojmë me dignitet, sigurisht të apërqojmë atë i përti. Falet nërës, gjithë dhe. Respekte. Si verë si gjithë? Si të fjallime dhe të njështë. Përsa e zhjove, në raportën për të e zotin, jam një të shkripto në familjën. Unë jam djali i fati libër, e kam për më herë. Për ne kate një baga rëmë kërë prezentoshin, se në moment të hekte për më mirë për në vete për para jetëa më vete për inventoni. A që një nga gjinë nga fërgjikë mund, më në familje jonë ka pas një martoni shumë njërë. Unë kujtoj se në momentin e martesë, në bërë e lagunë nga shkia, ka dalë në shkia tjetër, po për të vite i në umlëshim shkinë tonë. Bile në vomen ku unë kam kuzhinën, atë ka të nga një punë si gjyshin. Aj organizatori, kryzori ishte e mbire, pa unë të flasë shumë për alë teknike, sepse këtu ka inxinjera njërë shumë të hafë të senate që folim, së unë pa flasë mua në familjare. Ma ishte protagonisti kryzori, ku e kjo në ikoj që në mërvanje të unë, apë në vazhjën që sa të qërë për nami, pa ka varjeta që jam problem familje, kja është baza që unë që unë e dhjime, pa në nëhej zotri fashë njëherë, që në të shikintarë këtyne. Gjithashtu a i në kojte nëse po të veshrejnë, a vej përqin që ka në arë masën veri, nga mekanin ka që ikë në arë darë o në senatit, në kena morë profilin e letik. A që e më ka kemi në teknik të partë nga që të vizioj, pra i në rrëmë shkohën në këfi Dibra, më në e vërten e qërem Dibra në ingjinerat marë mirë elektronikës në shkodër në Shqipëni. Në vaj e më ashtë ingjiner e letik, unë punë e elektroauto, kam djallin në gjinjëllitik, kisa herë që në shkoshe me po agjen, e ju interesot e pyte. Me kishte krenarit për fmitë, se vajzëhem është arkitekt e djallin në gjinjëllitik. Shë që ju më falon në rezot, jem të shikintarit se familje.
Mirë sa më thotë ka herë Blendi atë kohë dushi për këtë rast e për atë rast, faleminderit shumë, e ka respektu, e ka dashë, po tanë një patë në vetë kanë këndë mirë, si që tha, tanë kanë marë në përgjësi drejtime teknike, pra është një familje, komplet familje teknike, që të me thonë, në zemrën e një kësaj familje ka këndë teknika që nga jati edhe deri të këta trashëgimtarët e tjerë. Unë për në verë libre, lasë me sinceritet, aj për mu ka për ne si familje, ka këndë i përsosën. Në kohën kur regjimi burin të me dënoj, qënë kimike, po ba kërgjanë, ne isha marrë me shkendë, për të mirën e njërzimit, edhe nënë e qënë në zinë tela me bajtë thasë. Kure ka pa e në verë i prilë për gjërë, ka thënë, kush është kë, filanim, e këna prunë kimike me bajtë. E ka marrë, e ka thirë atë, edhe i ka dha një punë me shkru. E ka një mu shumë më nej me Hysen Laqin, e ka një mu jashtë zakonisht, unë nuk gjej fjarë për atë njëri. Unë nga anë teknike që i fritë, ju nuk jam inxinjere, por flasë me respektin më të malë, si për Enverit, si për këtë familje. Ka një grutë për sosën, kja është enciklopedi. E fëmijët i ka të për sosën, e nusë edhe anurë gjithë. E uroj jetës në, a i pasrame. Shumë faleminderit. Moj me në kujtimit më të bukra, nga i, nga në mlasin qdo vitri, a i në mësote si me lujtë, si me qeshë, si me folë, për ne ka kënë në mëhën, jo, në buri halë, po të dhënë si në njerëzit më të ofër tonë. Shpesh kemi shkurë, kemi pa, kemi diskutu, kemi qeshë, si për filma, si për qdo gjanë, në kohën që në të posë kishtë televizorat vite, në batë sekundat, me po stacione, dhe më thonë, ishte nërë, së nënë që ndrët ku, kërkush nuk i ka bërë, në të gjanë, dhe më thonë, a gjaveri, së kështu duhet me që i tonë zdime e tjërë, dhe më thonë, në shumë, por gjithmonë e kam tjërë a gjaverë, dhe më thonë, se për ne i ko kërën, se më thonë, një njeri që, dhe më thonë, gjithmonë e kina kujtu, edhe dhe ta kujtojmë, si njeri unë, më të mirë, dhe më thonë, që mund kina njohë, Nuk e ju falenderu në nërë për zemër edhe i herë, për ardhjen të ujë këto, për respektin që i tregut për familjen tonë, për të gjithë fjallët e mira që folë për Enverin, për kujtimet që keni pas me te, dhe unë përdojrët e Zoti u shpërbleft nërë familjet tuja, nërë fmit tuj, ishalla jeni mirë, ishalla keni shnet, sepse kja është një moshi edhe Enverin të me parë moshi, jeni fije delikat për shnetin këtë kohë, Por, unë ju uroj veç të mira edhe gjithë begatin familje tuja. Faleminderit. Shumë faleminderit.